nga fillimi deri në fund dhe merren drejtësia. Me çështja nga fillimi deri në fund, ato ke konkluzionet e veta, është tepër bëjmë në komente. Po ndryhim ne me komente, pastaj prishim me ti. A do të jam të rreqen zonë bako? Komente do jenë po. Apo do të komente, komente do jenë politike. Shushu, si a blenë. Falem djenë.